Atakimet edhe s'po kërkoj ma ashtë thell me hy. E para, kur janë shpallë zgjedhjet, në fakt, kur është mendu për më mbajt zgjedhjet, ka pas një kërkes drejt për drejt, me qenë se Zotri Pazhari hini në asë struktur. Ne kemi pranu, kemi thonë, ma dje opozita talej me ne, thoshte po qysh ambasadori mundet me pas informacion ma shumë se ju, kur na tregoj që zgjedhjet duhet mu shty. Pra, besoj që pat mirë kuptim prej qeverisë Kurti dhe drejt për drejt për kryeministrit që të shtyhen të zgjedhjet. Pastaj, kur prap lista sërbska nuk donte të merrte të pjesë dhe në fund, kur edhe ata kandidat sa do që ishin në numër të vogël u të rëshën nga gara, normalisht tashti Republika Kosovës gjendej për bolla saj që të zbatoj liqëmëria në vend, ose realisht të të rriqej. Dhe në qka ndodhi, Kurti në bashkërendim me faktorin ndërkombëtar, me aleatin strategjik i mbajti këto zgjedhje. Dhe ato, me gjithatë, unë njoftën. Pra, pa deklarim të ambasadorit të SBA-s në Kosovë, i cili e përmendi Zotri Pazhari, tha që SBA-ja, pra, dënën çdo dhunë të ushtruar ndaj kryetarëve. Tash ushtruhet çështja këtu. Kryetarët e cilët duhet me punu punë teknike dhe administrative. Po dhe mirë. Po punë teknike administrative, po ashtu po bëjnë. Pra, unë kam informacion, tash më skalej prej temës, edhe se përduhën me vazhdu. Pra, unë kam informacion për shumë që qytetarë sërbë atje shërbehen me shërbime komunale, marrin edhe sot për kryetarit. Zdja dini këta. Pra, marrin shërbime komunale. Ambient e zdoqët e tjilë. Po, ty zdoqët, po unë po t'jap informacion. Po, mirë, mirë, unë po e mohoj atë fakt. Pra, është dhe e tensionume, po, me gjatë ka shërbime komunale. Cilë qytetarë ashtu, me shka shkojnë me marrë? A, donë me t'a donë në informacion, që e përmendi Zotri Pazhari. Për shumë, sinjalizus kryesor të këtyne bandave kriminale, a din ku shënë ati? Sërë vetë. Ka pas sinjalizus edhe kur ka luftu UÇK-ja, ka pas sinjalizus, ka bashkëpunu. UÇK-ja këtojnë kablear në bisërbis. Vesh pak lutëm. Së më hoj faktin të sinjalizus për me pas. Më po thëmë që nuk është ambienti për me marë shërbime, a djesë, sepse situatë në marë shërbime. Që po të thëmë, o e vërtetën se gazetari i analist nesër e shikojnë gjitha shërbimet komunale që e në edhitën prej certifikata që janë administrativë. E po tashti, unë nuk jam kryetar komunal. Po ti ki informacion, deputet. Po hynë temës, dhe po mënë që me gjithat... Që po supozojmë që i marën certifikata dhe linje? Ves ta përfundoj aty ku e pota. Pra, mendoj që... Në fakt, po t'jav informacion që sinjalizus të kryesor, edhe nuk janë të pakt, të grupe o kriminal atje, janë vetë sërbët cilët ndijen të rëzikun për e tyre. Duke pas sinjalizus të me dhëmë që administrata është duke funksionu. Mullet me funksionu Qëka zdo në me thonë? Që është komuna të funksionu mirë nëse ka sinjalizus. Edhe nuk do me thonë që kryetori është ka punën mirë nëse ka certifikatat lindjes. Unë i përmenda dy fakte të cilat janë të natyre të ndryshme. Një, thash, ka shërbime komunale, që lidhët me komunat. Cëllën komun? Në të dyjat, dhe besoj edhe në të katërtat, po pra të du të flasë për DK-ja jonë. Dhe përmenda që është një sinjalizuzve në kuptimin e devimit të temës që e patëm në aspektin sigurisë. Qartë. Tashti, për me vazhdu aty kupata që mbeta të zgjedhjet dhe problemi, pastaj filloj kryesisht tek fillimi i punës kryetarve. Pra, ne për herë si vëllëndo, se tash po këthejmë ma në fillim, kur kemi fitu ne, kemi të regu që qëllime tona janë këto, në qeverin Kurti nuk mund të ketë asociacion me kompetenca ekzekutive dhe sigurisht veç pagurepon lehëm të apërmëndoj dhe sigurisht